të 14 maj zhvillohen zgjedhje mjaft të rëndësishme në Turqi, janë konsideruar ndër zgjedhjet më të rëndësishme ku sytë e mbar botës janë përqendruar atje pasi bëhet fjalë për qeverinë e ardhshme nëse do të vazhdojë të qëndrojë në pushtet Recep Tayyip Erdogan apo nëse do të jetë nëse do të fitojë sfidanti i tij kryesor. Un kam në lidhje të drejtë për drejtë në këtë moment e gazetarin ton Xhemal Rexha, i cili ndodhet atje, ka ndjekur procesin zgjedhor për të shkuar në Stamboll e për të dhënë pra pak hapësirë dhe zgjedhjeve në Turqi. Xhemal, atëre, çfarë po ndodh në këtë moment, si ka shkuar procesi i votimit në Stamboll dhe referuar mediave turke në pjesën më të madhe të Turqisë? Shëndetje Bruna nga Stamboll, ka më shumë se 30 minuta që janë mbyllur të gjitha qendrat e votimit në Turqi, mbi 190.000 qendra votimi janë hapur në gjithë Turqinë, 64 milion qytetarë me të drejtë vote janë dhe pritjet janë që shifra pjesëmarrës të shkojë deri në 90%, po e dëgjoja shifrat në Shqipëri shumë të ulta, këtu ka parashikime që deri në 90% e atyre që janë si të rëndësishme votuar kanë dalë në këto zgjedhje. Si shpjegohet kjo pjesëmarrje kaq e lartë atëre, gati 90%? Ndodhte edhe në zgjedhjet e kaluara, Bruna, në zgjedhjet e fundit prezidenciale, 87% ishte pjesëmarrja, turqit e përjetojnë demokracinë. Tash ka interesim akoma më të jashtëzakonshëm pikërisht për ato që i kemi diskutuar këto dy ditë, pra që janë zgjedhje absolutisht shumë të rëndësishme, sepse për herë të parë në 20 vjet mund të bëjnë që të përfundojë pushteti i Recep Tayyip Erdogan të Partisë së Drejtësisë. Ai ka votuar sot në mëngjes këtu në Stamboll, Bruna, kurse kundër kandidati i tij opozitar Kemal Kılıçdaroğlu ka votuar në Ankara. Ankaraja, Stambolli dhe Izmiri janë shpresat më të mëdha të opozitës për të fituar këto zgjedhje kaq të rëndësishme, por kemi parë fotografi nga Ankaraja, për shembull, mijëra njerëz në fakt duke pritur në radhë për të votuar. Interesimi absolutisht është jashtëzakonshëm, kishte edhe në këtë shkollë në qendër të Stambollit deri më momentet e fundit edhe të tillë që votuan pas orës 17:00. Ne të njerëzve që sikurse në referuar analiza ndjes që ndërpres, por nga që nuk e kemi shumë kohën në dispozicion, po të ishte një datë tjetër do të kushtonim një hapësirë shumë të madhe zgjedhjeve në Turqi, por që do t'i kushtojmë sigurisht zgjedhjeve në vend. Tani kjo pjesëmarrje kaq e lartë e qytetarëve është shihet referuar analizave turke si një avantazh për Erdogan për ta mbajtur atë në pushtet apo avantazh për sfidantin Kılıçdaroğlu, pra të cilët kërkojnë të ndëshkojnë vota, pra kjo pjesëmarrje e madhe kërkon të ndëshkojë Erdogan. Jo, është absolutisht avantazh për opozitën sepse janë rreth mbi 4 milion pjesëmarrës për herë të parë, pra që mbushin 18 vjet dhe votojnë këtë vit, edhe me këtë që flet edhe në rrugët e Stambollit, sidomos tek gjenerata e re, të gjithë përkrojnë kandidatin opozitës, edhe pse ai është një 74 vjeçar, pra sfidanti i Erdoganit, por për shkak të bindjeve të tij properëndimore, pjesa më e madhe e të rinjve në Turqi përkrojnë kandidatin opozitar. Kemi marrë vesh se zoti Erdogan ka shkuar pas dite në Ankara, ka mund të ketë fjalime të fitores në balkonet e famshme, qoftë në Stamboll, qoftë në Ankara. Opozita, Bruna, ka përtirë që të mos dilet në rrugë për të festuar në asnjërin prej qyteteve duke përfshirë pra taksimin këtu në Stamboll, sepse druajnë për incidente, druajnë që do të ketë përkrahje se zotit Erdogan që nuk do ta pranojnë humbjen e mundshme dhe mund të ketë përplasje në rrugë, kështu që opozita ka thënë se duhet marrë gjithçka me qetësi, por nuk lejon exit poll deri në orën 21, pra 4 orë pas mbylljes me një vendim të veçantë të KCZ-s. Kjo mund të ndodhë, por shumë shpejt, gjithsesi sonte do të mirret vesh. Shpresa e opozitës është që ta kryejë me të parën të fitojë 51% të votave, por gjasat janë goxha të mëdha që të ketë një raund të dytë më 28 maj, por gjitha sondazhet e nxjerrin fitues, qoftë në raundin e parë, qoftë në të dytin, liderin e opozitës, por duke e njohur Erdoganin dhe mobilizimin e përkrasve të tij, nuk përjashtohet një rezultat shumë i ngushtë. Nëse shumë i ngushtë, Erdogani do ta pranojë rezultatin. Në Mosgaboj ka thënë që do ta pranojë rezultatin Erdogan. Ka thënë në një intervist për media turke të premten, Bruna, ka thënë që da pranoj se të një rezultat, sepse është demokracia dhe populli turk se vendos, por pritjet të janë që nëse rezultati është shumë i ngushtë, 49, 48, dhe opozita ka vetëm pak përqindje për para, atër mund të kontestoj, si që konteston të zgjedhjet e kryetarëve të opozitës në Stamboll dhe Ankara para dy vitesh. Të falenderoj shumë, Xhemal, për këtë raportim të drejt për drejt nga Stambolli, lidhur me zgjedhjet që po mbahen në Turqi. Në fakt janë përfunduar, janë mbyllur qendrat e votimit.
janë zgjedhje të rëndësishme, sikurse e tham, janë cilësuar madje edhe si për jetë avdekje. Nëse njeriu i cili ka 20 vite në politikën e Turqisë, madje shumë vite edhe në pushtet, Recep Tayyip Erdoğan do të vazhdojë të qëndrojë akoma në krye apo jo, nëse sfidanti i tij do të marrë pushtetin. Dhe gjasat pak në sondazhet e deri tanishme,